بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Të nderuar vëllezër, falëndrim me të sinqertë absolute i takon Allahu xhaleshanu xhalle xhelalu, i cili na ka bërë dashur imanin, islamin, Kur'anin, na ka zbukuruar në zemrat dhe në shpirtat tanë. Qojmë selam dhe salavat mbi Muhamedit alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershëm, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e përcjellin këtë fe të Allahut deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, me lenin Allahu xhaleshanu të flasim për ëmbëlsirën e imanit. Imani dhe besimi është kapitali i besimtarit, me të cilën ky kapital i jep ardhmëritë shëndosh në dynja edhe në botën tjetër, është garancë për të futur në xhenet. Varësisht sa ja bëjna shërbimin dhe i zmetin e kultivojmë imanin, ashtu do të jemi të suksesshëm në këtë dynja edhe në botën tjetër. Ky imani për të cilën pejgamberi a.s. e ka përmend në hadithin e tij se imani apo besimi i ka më shumë se 70 degë apo më shumë se 60 degë. Më e larta prej tyre është La ilaha illallah. Më e ulta nga këto degë të imanit është me largu një pengesë nga rruga, që ju shqetëson dhe i pengon njerëzit. Më pastaj ka vazhdu në hadithin edhe turpi është nga imani. Prej 70-ve i ka përmend 3. Më e larta, dëshmia, La ilaha illallah, nuk ka zot dhe uni që meriton të adhurohet përpos Allahut, nuk ka. Dhe se Muhamedi është rob dhe dërguar i tij, kjo më e larta, me të cilën njeriu futet në Islam, me të cilën nëse ka përfundimin e jetës me këtë fjalë, këtë formulë, ky njeri i garantohet në xheneti. Jo rasti që ka thonë pejgamberi a.s. Men ken akhiru kelami la ilaha illallah dakhala al-jannah. Ai personi i cili ka fjalën e fundit dhe e përfundon dhe volos këtë botë, duke dalë nga kjo botë për botën tjetër, e ka fjalën e fundit la ilaha illallah, ky njeri do të futet në xhenet. Jo çdo punë Allah ja mundson në saatin e vdekjes me thonë këtë fjalë, por posa ata të cilët kanë punuar gjatë jetës e kanë njohur këtë fjalë. A, i ka mboj zmetin kësë fjallës, kanë luftu për këtë fjallën, kanë sakrifiku për këtë fjallë, janë mundu maksimalisht, normal që Allah nuk ban padrësi, në qësa momentet dhe rathonet më të nevojshme për tyje, që atërë Allah ta mundëson dhe ta banë rësë me thonë. Kjo është më e larta, më e ulta është me largu një sen apo pengesë ka i pengon njërës në rrugë, qovë drunin, qovë guri, ma djerë edhe karika. Ma dhe ato shka po ekspozojnë lojnë mëjë artikull madhra jashtë, që po marit ma shumë vend dhe parcele dhe i pengojnë njerëze, ato shka e komurgojnë rrugës, këta njerëze dhe nëse pengojnë, kë njeri fare i mungon kë imani. Kë du të alergosh atë pengjenë, jo të të bashkë aktarë, mi pengu të jetë, edhe tu pjesh nga imani. Ne kemi mësuar në përmektejpët se imani ka dhe qash kushtën, ata që janë elementare, thelpsore. A, që njërë në gjuhën e pullet, amen të billahi, wa me laiketihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wa ljau me lakhir, wa bil kadri khajri, wa shërri min Allah i ta'ala. Besimin e Allahu xhaleshanu, një, besimin e me laiket e ti, besimin e pengarbert e ti, besimin e libra që i ka zbitë si pushtetut për njerëzimin, pes, besimin e ditën në gjykimin se një dit kena përdojt para Allahu xhaleshanu, edhe gjashta, besimin se qdo sen qka ndohë, caktim dhe përcaktim, qofte mirë dhe keqe, qofte amër dhe idhë, është në lejen, diturien e Allahu xhaleshanu. Të janë gjashtë thelpsore. Mirë, po prej këtyre 70-ve, janë një tre është ëmbëlsira e imanit. Kajmaki i imanit. Edhe goja njeriu që shijon ëmbëlsirë kur të hanë dhe pinë, ka shije. Mirë, me përfundimin e shijes, e unë po oreksi apetitit, përfundon, a imani, po e shiove më përsin e imani, aja vazhdon, nuk i skadon a fati. Varsi se, e zbaton dhe manifeston, e shion në mbërsin e imani.
Andaj do flas për ëmbërsinë e imanit, knaçinë e imanit. Kjo është tema shumë e rëndësishme dhe nevojshme, sidomos kohën tonë ku është duke bizotru me të madhe materializmi, a plaska e kësaj dunjas, mashtrimi i kësaj dunjas, rallë diku në shkon ndërmjet me shfiu ëmbërsinë e imanit. Andaj ka u knaçia e muhabetit, ka u fshija e diskutimit, nuk ka knaçia së shpe, baba me djalin, buri me grujen, a shoki me mikut, me dosin, me fshiun, ka u plezeti. Nëse njerëzit janë shumë as dunjas, e dunjaja nuk t'jep knaçira ati, a, s'ka shije mo, s'ka me qias me bisedu. Pejgamberi alayhissalam, hadithi boshti kësaj do tjetë, për të cilin ka thënë pejgamberi alayhissalam, thalatha men kunna fi wajada halawa al-iman. Tre gjëra kush i posëton? Tre elemente, tre komponente, kush i posëton e ka shiju ëmbëlsirën e imanit. Iman do të kemi dush për meve. A ëmbëlsirën pak. Ne anoshim, apo kur vjen trileçja, a shëçerparja. Uf. Atë për të motivuar me shkuna të ndetje, në atë darë, në atë banket, pse, aha. Edhe imani ka mbëlsirë. Tre, një, e një punë Allahu dhe Rasulu e habbu i lejmi në masiva. Me deshtë Allahu dhe pejgamberin, ma shumë se zdojse. Allahu është në rrët e parë, nuk e qëtë për Allah në asë kamë. Allahu dhe pejgamberin, për para pasurijës, për para mallit, për para nefsit, për para unit, për para egos tane, për para familjes, për para bashkëshortës tane, ma dje për para vetës tane, e shkel vetën, kur është pyetje vetëm Allahu xhaleshanu. Atëre gufon zemra imani, a me ëmbëlsirën. Allahu dhe pejgamberi, shembull, një praktik dhe test, të sa e dojmë na, a jopi përpasia Allahu dhe pejgamberit, apo tekeve, qefeve, nefseve tona. Thirë e zani, a një përgjish pire sezonit, a thirjes futbolit, serialit, fëmive, qefi, shokit, ti test nuk ka nevojnë të regu, se si përdejnë e teston vete me vetë. A bëse ka vakt namazë, ka vakt thirje Allah. Pse me nuk e thupurës prit, ta falina, ti ki va, Allah nuk ka ko, fardin nuk ka ko, testi vogën, a një marë pytje me dhe në shpirtin, duhet investimi ma, a duhet goditje për mrejnë e shumë. Allahu dhe pejgamberi më shumë se së nukë. Kjo është element e parë. Shioj, provoj ka, kime po qëfar knacije. Në shash vështirë pa, o shërën, svide mame. Pish, provoj njerë, kime shiju, ka me nuat shpirti në atë oazën e imanit. Andaj, kime ndëgju disa fjallë të selefit, disa fjallë të muslimat të tërshën, që kanë shiju këtë ombrejt, knacis të imanit, i kanë thonë disa fjallë mahnice, i kanë artikulua që bukur, jo që kanë ditë mi artikulu, për i kanë mësu mbërëndësin e mrejnë, që kanë thonë? Ata që kanë shiju kanë thonë, për shemë, njëri për të për të kanë thonë, po ta dinin bretrin, edhe thmite bretrin, se qëta knacije ndjemi në gjokësat dhe cemë tonë, do të kishin tëndu ata të najmanën dhe grabitin nëse ka nevoj edhe me shpatët të tyre. Au, qëta knaci ka mi? Ata se dirë, qëta knaci është më falë namaz? Relaxoj. Po valaj, ka qenë një ateist i moqëm, të regonaj për vetën e vetë. Mi kjo është kua hershëm, në kone Endolusis, Spanja të sot që mërët, ka qeveris, shteti islam. Her pasër ka shku një ateist të regohë për vetën e vetë. Her pasër janë fut në gjami të shikoj musliman, qëfar ambienti? Kur futësha edhe shikojshat duke falë, edhe bashkaresht, të ngro, të afër me zveti, thësha me veti, u qëfar knatsien duke një. Prej lakë i ka nuhat. Kjo që se ka shiu, vetëm se ka posë qëre reflektime. Kështë farë fjallë ka thonë? Ibni Timia ka thonë një fjallë ndryshe. Inë në fitë dunja gjenne, me lem jetë khulha, lem jetë khul gjenne të lakët. Me dunjo gjindet një parci dhe gjenetit, një kopshti gjenetit, një oazë e gjenetit. Kush nuk merë pjesë në atë oazë, kush nuk futët në atë oazë, këj njeri nuk ka për të futër në gjenetit në i rejti. E cëta është ajo? Me njoftë Allah, me qenë në afërsi të Allah. E që kjo është? Knaqës, gjenet.
Njani cite ka thonë, ka ndje atë kur në piramidin e imarë ka thonë, po ta di se kënaqësia e xhenetit është sikur se kjo që e duke përjetuaj, por e tu, u sa bukur që e ka. A nuk e di se ajo është e parë në krahasot me kënaqësinë dhe lezetet dhe shijet e xhenetit. Ky ka shiu pa, se disa njerëz Allahu ja shpalos me shiu kënaqësinë e xhenetit në dunja. Ja shpalos disa gjona. Po. Një tjetër e ka thonë, duke dreju, duke ti tregu qërba po, do mi sfidu tjërë, që se kanë shiu në bërësit i mojtë, po janë dhonë mas knacis, lakmis të dënjos, e ka thonë një fjallë, si dhëmë shmori për ato, që nuk peshiu në bërësit i mojtë, ka thonë me sakinë e dënja, asa të ngratë dhe sa të gjori, janë ata të cëtë shkuan pas dënjas, kare gjurme në dënja, olem je dhëtë tamë, dullu nga këtë dënjoja, e shkun 16-17, nuk e shiu në knacin e imonit, i dhe qëtë cëtë është kjo? Tha, me qenë në mbredhën e imonit. I ka kajtë kjo. Qka? Mjerë për ataj cili, që ake natën, bromje, na për kafa, na për qefe, na për marë, vdicë. Shka kemi ka zutë i Allah? A, e ka vujtë si ki ka ndi këta, ka deshë dhe tjere mi afrut një të nxarë. Me deshë Allah dhe pegamerin më shumë se që dosem. Dë, ta dojnë një person vetëm për i të Allah. A, ka dukush për njëri të një shok për i zotë Allah të dojnë? Pa kur farë interesi? Kur farë prapa vjetë këse dojnë? Nuk lidhë nga i përë se ka, nga i pare, nga i madhë, në e post, thjesht, e lidh xhamia, e lidh namazi, e lidh Kurani, e lidh feja. Këta njerëz, në ditën gjykimit, kanë me konë në njëhinë në Allah, në atë që është nëzëcija më e madhe, nuk ka flatë dhe freskim dhe hije, po thuj me gjuhën aktuale e kundeshën, a, klip, për post, këto 7 loj grupe, një ndërto, ata shka e ndesh për Allah. Ata shka ndesh vetëm për hirë të Allah, për hatër të Allah. Ata do t'jitë në përpodiumet mlarta, ngritura, me disa vene edhe kultu që të naja, sa që pejgamber të Allah dhe dëshmorën që janë njerëzit krijesat më dashur të Allah, kur të shikoj këta, kanë me lakmu, kanë me gjelozu, asë gjelozi pozitive. Njani për ty ka me thonë, njani për shejideve, ja Rasullullah, ku shem të njerëz që kanë drit, mbi drit që i kanë, këta janë dishtë për hirë të Allah. Këto nuk ka pas dhe në lidhje të dënjajës. Pasha Zotë nur bi nur. Edhe kjo të nësi është. Në nuk thamë të njëtë, ama shio e një periud, mërë një shokve të prirë të Allah, me deshë, kur që tjetër? Dhe është vetëm për Allah. Adi se vunë mërëndësia jo, që nuk ishë jam të gjane. Që te kur t'i vunë atëre, sikur se ndër, nër frimare, haparon, hecë, sikur që të thëjmë poplë, mëshknit, kur të shkojnë nga për vendet malore, bëjmë kështu, aplos, o janë lirun, këzo, kështu dhe imoni mrejna, kur të akot në ta që janë vendet për i të allot, edhe ato shka, fluturojnë. Edhe tret është, për të shkojnë mërësin imonit, vazhdojnë adithin, të urish, të këthesh në kufër, në ignorancë dhe gjejle, ashtu sikur që e uren të hedhësh në zjarë. Ta shëllandër Allah të ka udzu, fa namaz, e agjeron, jena për të bime me qëllitë të hajmë, kujdes është në nëmbredhën Allah gjëshamu, e di halalën, e di haramin. Tash, Allah i mos e bëhë, nuk thi, në arë avazën e vjetër. E të pejgamberi, me uren, atë avazën e vjetër, punë të liga, të këqia, të kufrin, të ignorans, të haramit, sikur që e uren muhe të zjarë. Kujdes është, ashtu të nuk kujdes. Po i pati të tregjona, e ki për të shijuar dhe mërësin e imanit. Aje cili mediton rrëth qështjeve të jetës dhe gjendje së njerëzve, që qartëse në shoqëri ka një grup njerëz që jetojnë një jetë me lodhë dhe brenga. Nga gjokset e tyre nuk dhe tjetë përveç se iritim, piklin dhe ankim. Gjëra që e largojnë sigurin dhe qëtësin dhe kënaqin, që e largojnë qëtësin, ratin, kënaqin dhe ratin. Kurse shpita të tyre, janë të zhytura me uretje, zili, smirë, armici, vujtja dhe depresion. Në anën tjetër, në shoshni po ashtu, ekzistojnë një grup tjetër, të cilët jetojnë në begati dhe rahati, janë bujarë për vetë vetën,
janë bujarë për njerëzit, me zemra të mira, dhe gjoks të pastra dhe të qeltëra, dhe ftyrë të busqeshur. Cilë është dallimi mes këtyre dy grupeve? Dhe çka është ajo që i distancoi mes veti këta dy grupe? Ajo është imani, besimi, ëmbëlsira e ti. E i dërguri Allah në një hadith ka thënë, dha ka ta amel iman, me në rëndi e bilaj Rabben, wa bil islami dinen, wa bi Muhammedin a.s. nëbijen u rasulen, e ka shijuar ëmbëlsirë në imanit, a i cilë është i knaqur me Allahun si Zot, me islamin si fe, dhe me Muhammedin lavdia dhe pa që Allah që mbi të, si të dërguar. Tre gjonë, ka për të shijuar ëmbëlsirë në imanit, a i cilë është i knaqur, Allahun si Zot. Ama jo gojarisht, jo deklerat. Allah një Zot, ata i ki Zot, a e sundus, a e shëmbreti, a e qeveritari, a e shqipari për fillim, i fundit për mbarim, i gjallë nuk të skur, i mbyqyën njërët në alarë, nuk e ka gjumë i askotja, i fuqishëm për shdo sen, aski sen nuk i ka ti, aja është i njofër, i njofëtuar olësisht, e, Allahun si Zot, ama ti shiknaqo, jo me dyshje, jo me dilej, ama razi, i ngopë se ngin zemeote që ka zgjedhë Allahun si Zot. Dy, islami si fe, kushtetu, jo demokracia, jo komunizmi, jo këto sisteme që shkojnë e dhi, islami, pre kur është i ka moqën, nuk i s'ka dhona fati, kushtetu të jeni është. Tre, Muhammedin a.s. për nga merë, lider, udheqës, pris, nuk e ndrojnë me asë kanë. Ka për të shvjuar e mërësirë në imonit. E mërësirë e imonit është në mërësirë e mbrenqme, në shpirtin e kënaqër dhe zemër në qëtësuar, ku qakullon si uji në dru dhe gjaku në venë. Në atë shpirt nuk ka pitlim dhe brenga, po mëshirë e kënaqësi dhe bekati e rahati. Andaj Allah i ka thënë Kur'an, dhalike fadlu min Allah, wa kefa billahi alime. Kjo është dhuti, mirësi, bekati, nga Allahu fuqiplon, e mjafton që Allahu i di çdo sen. Kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi, fe bi dhalike fel jefrahu, huwa khairu min ma e gjmaun. Thuaj, o musliman, thuj gjithë njerëzimit, me mirësi të Allahu, me bekati të Allahu, me imanin Allahu, me besimin Allahu, feljefrahu, knaqnu, gëzonu, krenonu, kjo është më e mira që ki grumbullu, se sa plashke këse dënjohës. Ti nëse ki me njënë, shpirtin të imanin, a, besimin, edhe mullu është me grumbullu, me të madhe, kjo është më e mira dhe ja vlen, më gëzu, më knaqë, se më shku syni nga plashke këse dënjohës. Imanin Allahum është qëtësi për shpirtin, ullëzim për zemrën, fenir për ndjekësit e rrugës, shpres për të dëshpruarit, garanci për të frikuarit, ndim për luftarët në rrugën e Zotit dhe për gëzim dhe myshte për të devotshmit. Imani është baba i këtij optimizmit, vllai i guximtarit dhe shok i shpresës. Imani është besimi në vetvete, lavdia dhe fama e umetit dhe shpirti i popujve. Hyrja e parë, fillojmë tek hyrja e parë, ta dush Allahun dhe pejgamberin më shumë se çdo gjë. Në sqarim i shkurt, për të arritur drejt tek ëmbëlsira e imanit dhe shijimi i lumturisë është të jesh i kënaqur me Allahun si Zot. Këtë lutje na e bëjmë edhe dhikët të mëngjesit. U shikoj se kanë shprehje ka bërë kulturë me bë dhikën e sabahut dhe dhikën e mbrëmjes, e gjen këtë formulën e dhikën. Raditu bile Rabbe, o bile Islami dine, o bi Muhammedin a.s. në mirë. Kjo tre rëfuhet në sabat, tre rëfuhet në mbramje. Minja ma sabaj, parë se me linë djedhi, du të me bëhë dhikrin, për mendje Allah në gjërshanë. Edhe akshamit është, parë se bërë akshamit, mas i kini jesë, dhe në këtë akshamit, qëfar du shku e zjedhe tim, e banë dhikrin. E kushtot tre, ka thëmë për nga nëse për që ta ditim. Kushtot, jam i të naqër me Allahun si Zot.
islamin se fej, Muhammedin se pejgamber, Allahu ka për të kënaqur me ata. E së kënaqet Allahu, për njerëzit mos e ki fare, mos maj gajle, mos u mërzit. A? Ti vetëm këshirë mos ta Allah i dhrunë me tyje. Se të kënaqet Allahu, le të i dhrunë njerëzit. A në këta dhirë, e ka shijuar në mbërësit e imanit, kush është kënaqet me Allahu si Zotë. Me islamin se fej, edhe Muhammedin si pejgamber. Pjesë e po, tjetë Allahu si Zotë i kënaqet në zemën ta une. Do me thonë, aj është që përkujdeset për çdo gjë, i gjithë më shirëshmi i tokës dhe i haretit dhe më shirëploti të dyrve, kriju si jetës dhe i vdekjes, dhuru si begative, i cili përgjigjet në vajtarit kur i lutën dhe ja largon të keqen. Kjo është Zoti i cili njeriu në krijoi në formën më të përsosur dhe i fryri nga shpirti i ti, e uqeju kur ishte i uritur, e veshin nga lakuritësia, e siguroj nga friga, e odzoj nga devimi dhe mësoj pas e që ishte i njëran dhe i panikur. Kjo është i Zoti, i cili posëton këtë të gjauna, që askush nga njerëzit, sa do që arim në fuqi, me dituri dhe menquri, nuk ka shansa mi zotru e këto elemente, qka vetëm Allahu i posëton këto atribute. Me imonin Allahu, shpirtin në shtrojt Zotit të ti, e sënën knatësin e ti, largohet nga epshet dhe dëshirët e ti, e afronë Allahun e ti, dhe nga i frigohet dhe ati i nështrohet, në dorën e të cilët është gjdo qështje, dhe te ka i kthehet gjdo sen, duke qeni kënaqur me Allahun si Zot, dhe me bindje të plot, e nxit robit që të ngritet duart e ti, me frik respekt, dhe i përruar dhe i përgjuar duke thonë Allahun, o Zotin, të lutëm me anë të knatësisate, të më mbrosh nga i dhrimi ytë, kërkoj mbrojtjen tënde nga ti. Unë nuk mund të madhroj ashtu siç e mëton ti. Ti i madhruar ashtu siç e ke përshkruar vetën. Au, kjo lutje është interesante. Pjesa e fundit. O Zot, sa do të unë mundona më të madhruj, më të lavdruj, nuk muj ashtu siç e mëton ti. Ti mos mirë ti një vetë tonë edhe mundesh me ngri. Kjo imagjinoni njerëzit kur kanë projekte, kur dojnë me bë atë hapjen solene, e keni po, si i madhurojnë ato lider të vetë, drejtor të vetë, fajnë në rimit të monki, i cili shka këta, ne i pruni i këta, ne i boni i këta, kujdi shka, a, pojena, pojena. A ju i dini se njëri ju kur të futët dhe do me falë namaz, fillim, pasë që banë të këbirë fillestar, e thëtë u dhubi lejmë në shetë të rëgjim, e banë një lutje, që quët, dua i stifta, lutje hapës në mazit. Këtë lutje ma dhrujtë Allah. E ngritë Allah, me lafdurën Allah. Pas se kërko. Pa ke po njerëzit, kur dojnë me lipë, slipin me njerët e njerëzit. E ngritën. E ngritën me leja fejnë dhe qafën. Qatë shumë. A, për te, këj, a, ti këshin, mashallah, i kënë dimu, këj po këtë projekt, këtë gjest, këta, këta, e në funë e përmenë si kalinë dhe, a këj mundësive me nimu qëtë projekt. Bile, bila ti bo qefi që lavdron, a kur t'ja përmen në fund kërkesën, ato vedhen, i bryqët qefi. Tek Allah u shikundur, pa. Allah u gëzohet, kur t'i lipish, këtë kopër ati, i dhrohet nëse nuk i lip. A ndini pëse? Se Allah është zot, dhe t'ki po mjef, ma drejt, ma di ku drejtin. A, kam për t'i dhonë, këj kur nuk i lip, po t'i përvorën në Allah. A, ka kam e gjithë nëse nuk i gjithë Allah në gjithë shanë. Ja ju nësë, anë të mërë fukaroj lë Allah, o ju njerës, ju kene nevoj për Allah, i një fukara, pasha Allah, një e cilë nuk ka shok, kene nevoj për Allah, për qdo sen, kene nevoj për shëndet, për ahati, për komoditet, për pasuri, për iman, qdo, se më rejtë nga mbara, ama duka adresu të Allah, gjelesha. E, kur ta shesh në mërësin imanit, e ta të shiknaqër, ma Allah, si sot, që kjo iman, bante te brekulli. A, seni të njës, seni mëj dashët të këti, bo seni mëj thjesht, mëj lirë. Andaj është një rast, Abdullah ibn Hudhejfë është nga sahabë, është zanë robë të këtë Bizantët, edhe kanë marë, dhe i kanë bëtë tendeca për me largun nga feja Allah. Se të cedim, për para këti, e kanë marë një kazan me vaj, edhe i kanë zemë, edhe se cilët e kam afruati.
A do të largosh nga feja e Muhamedit? A ke për të hudhur mrena? A që nuk pranoj ke? U futke. Edhe kështu më rohë. Kur edhe rohën a këti Abdullah ibn Udhejfës, i tham, kështu pranoj ke. Tejsa, kur afrun, te kazoni mëse kështu po pranon, janë isi me kaj. Menduan, me njëletën, a kjera për testën. Qara? Se në dy forma kur dojnë me nështru dhe me torturu atë të drejtit. Një, ose joshin me post, me ven, me pozit, me dhe një epsh, me dhe një vajs, nëse nuk merë veshke, se i forë, që e liki ka imanin, e dyta të rysnija, shtypje, shtypje. Këta në dy forma. A, edhe këti këtu, kërë përdonën, kërë afrun kjo, mos me kjo fare, nuk pranoj, do të edhna, mirë për kërë afrun të ka zani, kërë vajt, ka njësë me kaj. Këta me ndjeletë me nuën se kjo, e, pra për testi, dhe shtoj, i rapi shmojtë. I tha ndale, therma, pse kajte? Mosë i rapi shmojtë? Ja. Si vejo, pse kajte? Kajta, e imane, imagine shavetë në time. Si të hevë nga këto, vdes edhe kaqë. Kisha pas se për Allah, nimi shpirëta mi pas. Ti jam, këthejna, ti jam mrejna, të brinjallë, krejti, baj vetëm për Allah. E këta nuk e ban kjo buron, motivan vretën prej amërësit i nane. E ka shiruat knacijen, ju ka duke dhejsh kjo. E kjo ndohë. Shikoni disa njerës janë idealista, e ato jopin vetën. Për një dërë tjeshtë. Edhe kërë po, bojnë qëndërime gjigante, të manitin, ma gjishku një histori. Kështë e kërë. Ka dalit me sajtë që dhe banë për një dërë tjeshtë, dhe një figurë, kërë vetëm për kryusin. Një mi. E kjo, ku vetëm për ta lecojsh të je, emocionohesh. Pa pak më futa të e kështu, a me inat, po zhërdin atina, a thukin njërë. Qëka ka po për parë kërë, a? Ama imani, imani banë mrekulli, imani gjithë mund banë mrekulli. Yre e dytë, anda ju këshëlloj une, ledzoni historinë e sahabëve, ledzoni. A be ledzoni? Ledzoni, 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 musë nani, musë u bëzlizni. A di se duke se kurse me jetun mes të tyre, me gjithësit e tyre, në hodat e tyre, në ndetit e tyre, a u që fa njerëse, dhe kina nevoj se neve në ashtë, kara nivelli imanit aq poshtë sa që njerëzit ndoshta kam jetë në kufit e imanit. A? Në kufit apo limitet e imanit. Yrja e dytë. Me më t'jesh i gënaqur me islamin si fe. Për të arritur drejt tek ëmbëlsia e imanit dhe shijimi i lumturisë vjen kur je i gënaqur me islamin si fe. Feja Allahut të cilin jasmritje të dërgurit e ti dhe dëshoj të jetë feja rogve të ti dhe nuk pranoj fej tjetër përveç fejës e ti. Allah s'ka pranu. Kreti ka prodhungotu, kreti ka aborgu këto feje tjera, hit. In në dina e ndolla islam, e vetë ma feje franuar të ka Allah është islam. S'pranu të nëse, neqë, fare, as krishtizm, as budizm, as jahudizm, as që tjetër përveç, vetëm se me islamin. Islam është burimi knasis dhe i ndërqimit, dhe burimi lëmëturis dhe i udzimit. Tre, ti ishi kënaqër Muhammedin për pengamer. Për të arritë dojtë të këmbëlsira imanit dhe shimi lëmëturis, vjen kër i kënaqër me Muhammedin a.s. si dërguar dhe si lajmëtar. Muhammedi a.s. është këshullu si sinqerë, më shirë për njerëzimin dhe shëmbëldirë, më i mirë dhe nuk mund të afrohet asë kush gënë njerëzit, dhe të afrohet dhe asë ta konkuron në gjukim. Andaj, Allahu me një jetë, e ka matë qartë, sa që ka thamë, fela o rabbi kjela ju minun, o Muhammed, pasha zotin tanë, Allah o banë me në vetën e vetë, o Muhammed, pasha zotin tanë, la ju minun, hatta ju haki nuk e fima shëgjere benun, as kush nga ju nuk ka besuar, për deri sa nuk e mërë një Muhammedin si gjukac, për dhe një qështje, që ju ka ndonë mes juve, një, dy, Fima shëgjerë benon, thumë me lejë që do fejnë fuzumë harë gjemin me kadejt. Dhe dyta,
pasi që ka vendosë dhe ka gjuku për nga meri para qeshim, edhe ka pru konkluzën, mos të ndjesh të vetën tone, qka? Pak naci, nuk i dakordun një qka mrejna. Dë, zvan, tre, ujselli mu teslima, edhe mu dërzu mu në shtru pjotësisht Allah, për nga meri në gjukinë. Kus për nejnë? I thu, ka thonë kështu për nga meri ka gjuku, a i thot, ko është të klare dhe është? Nuk përshkom pak amot, ne ide, letë e ki këtu me dhonë, ama atje, po kjo ka problemi i maune. Morë për nga meri ka balku a i cili me kamon, a i cili shkruan, a i cili dëshmona përveshe, a i cili shoshron pjesë marës, nuk kalon ku farëport e kamyt, se Allah e ka dhonë pasurinë që të ndimohat, mi dhonë bërt njerëzve, mi dhonë dhime a tharë, jo me dhe ka vot një vështërsu, se është në zorë, i duhet për elementare, qatë për shtëpi, qatë për martes, qatë për dënesimundje, ti në vend se të ndimojsh, ti asgati shtore, që maje, sa të u për 6 mujë, ja për mujë, një fjetë e ki, kë do lavërdi një përqen, dy përqen, tja vështërsoje, shemë dhe si edhe në svitë vogër kamata, kemi të shumë të në, darsma, naftoj në për darsma. Qëfar darsëm ba në vlaj dashëm? Po, darsëm, ja. Po të vese u me t'i përvojës, ambijinti, ki bura gratë, po, shive po, pa jeti në sliman po. Qëka lipin bura të ujnë me gratë jemë me qemi një dhe? A nuk mundën, më ba një salon tjetër atë. Sfiti ka i vogën, se di, ala nuk mund me t'i kalu, kjore? Apo me muzikë. Ky martohet, ky ka fillin e fundit, mirë po ja, nuk është guzimtar, s'ka qëndrim. Po ky i njëti, kur më pyetje me dhanë shpirtin, ngecë, qalon, dështon, ti duhet me kultivu vetën, gradual, gradual. Që, pasha Zotin tonë Muhammed, askush nga juve nuk ka besuar me besim plot, përdej sa ty e Muhammed nuk marim gjukac nga qështje që kanë kacafite në styre. E pasë saj, mos të ndjene vetën e tyre pak naci, dhe të rem, të dërzohen plotësisht, a u kry, u kry. A thuën, se për këta jetë ka shkak dhe se bërë, arsujë pëse ka zbrit, të farë arsujë e thuën, se një dy persona janë kacafit, cilë për tyre duhet ta ujit e bachen. Njën e thëtë, jo unë e duhet me ujit bachën time, kjo duhet me ujit dhe i disa ku me shku për me gjuku drejt të pengameri a.s. Me ka qenë gjukacë, jasaj kozë, edhe duhet me mejë për muslimanë të e në ditë në kiametit. Edhe pengameri Allah të i ndëgjën të dytë, edhe për njënin gjukanë pozitivisht tjetër të tja. Ky që nuk ishe i knaqër, me ndoj se pengameri a ishe vërtit, se për ta që ka gjukoj pozitivisht, a ishte një afërti pengameri. Mirë po për nga me nuk ka të gjiku me parametet e njerëzve, se ka të afërt. A? Bi faktin se ka të afërt ka të gjiku, ja. Ka të gjiku me argumentet e fakte. Edhe kë kështu mendoj, edhe nuk ishte i knaqo. Edhe qka? Dojtë e zgjidhe qeter, ndollë. Kemi në rrasën tonë, për dyqëm. Kur të thujmë i kështu, nuk ka i knaqo me gjukimin, shkone zgjidhe dhe një tjetër hoqë, mos për jam i të sondi shka. Apo, gjukuj në favor në atina. Kjo nuk harë me qëku drejë, kënë djekë qefin, pasionin, unin, a teket e veta, nuk vaj sinqerë. E kërë i njëti, shkojte e Bubekri, tha e Bubekri kështu ka ndonë me sneve. Edhe, a ishë të këpengameri, tha po ishë, mi po pengameri qëkoj për ata, për mu jo nuk ishë favor. Tha e Bubekri, rasurë në lojë qëkoj, ti kjorë të kune, a s'ka me aftu pengameri, lërgoj për me. Thuën se ka shku të Omeri, a Omeri, në mungon sot Omeri. Thuën që kujtë Omeri, ja Omeri, kështu ka ndonë, që ka ndonë, ka cafitje. Edhe, a që ku të edukosh me gjukur të pengameri, po pengamesen, gjukoj për ata, me favorat tje, unë nuk isha i knaqët, shkova të Bubekri, tha jo, largoju, e qka? Tek ti ka marrë, dhe një letësim, a? Po, që shtu ndonë? Thuën që Omeri, është thuën në dhomën e vetë në shtëpenë, e ka nëzirë shpatën, vërë të ka i kokën. Transmetin tjetër kuce, e ka godin për shkopë dhe ka rejë. Ka thamë ty ma se nuk të ka knaqë fjallë për nga mirët, ty e vetëm se shkopë të knaqë. Ti kje vezvesi cytje, ti do të më të ikë to kompleksën, se këtu janë smudje. Nuk i knaqën, kodrë shëndosh, mikrobe u metën,
me kumre e qështijës. A, vetëm e interes, interes gji. Favor, s'na duhet këto. Këto e lëmoj qështijën dhe e... Edhe grupin e... Edhe atë ku jeton atë vendin e afër. Edhe është realitet. Edhe ka zbit kja jetë. Pasha Zotë në moment. Nuk kam besuar. Për ato dytë, po kjo vlenë për kej. Te imë ditë i kja metin, për shdo besindarë. Nuk kam besuar për dejsa. Nuk zgjedin ty Muhammed së gjukacë. Ty më konë gjukacë. Asë kanë qëtëm. Asë e kumbeka, asë omerë. Më së klasë bimejeve. Pastaj, kur gjukosh i ja Rasulullah, ti, ti jeti kënaqër i menë, në gjokësë në vetë. Jo, disi nuk jam i kënaqër, i pa kënaqër, nuk jam i dakordu. Së pa më banë qefi. Tre, edhe plotësish më dërzu. Që dhe dhëmë përmetës më dërzu. Me manifestu minje, me apliku ata. Jo me prolongu. Minje rukri. Të koft. Të koft toka. Të koft medja. Të koft qka tjeta ja. Të partja. A në munges të vepurave, ne vuajmë edhe normal se fitoria gjithmonë edhe zvaritën. Kur i monit e përtonë e zemë të një robe dhe vendosët në të, jetë e lecohë. Dhe kur robe e cë në to, është i drejtë dhe mesatarë në e cë në ti. Kur lëviz, lëviz me dhe vëqëmëri. Dhe zdo lëviz e ti është i manore dhe e qenë. Nuk ma në zullum, nuk ka ekstrem, radikal, asë nuk ka tepër edhe liberal. Mesatarë, imani, e mëson, e menagjon, e rënton, ka e sakta dhe e qëlluar. E pastaj vjen në pa hadithi kutsi, ku thotë Allahu Gjeleshanu, kur unë e dua robin, atër bëm dëgjimi ti me të cilin dëgjon, shikimi ti me të cilin shikon, dora ti me të cilin ka, mësyn dhe vepron, dhe këmba ti me të cilin hecën. Në qofë se do kërkoj për meje, unë do t'ja dhe ata që kërkon. Edhe në këse kërkon të më mbroj, unë e kam për të mbroj. Ky bot e vlija, mik dhe dosti Allah. A ngritët, avancohën, kjo nuk orë një njëri tjeshtë. Nëse lufton këta, Allah i shpon luftat i cili lufton këta. Vashdo në disa transmitime. Kush e ka shnjura mërësi në imonit, jetë e bët e lumëtën. Dhe një rrugën e ti, e kush e një rrugën e ti, e cën e kujdeshëm. Kursa i që e cën kujdeshëm, e fiton knacin dhe arin qëllimin e ti. Besimtari vazhdo në rrugën e ti dhe nuk mërzitet as pa. Pra ata që e përjeton, i gjithë që kemi ti dhe mendimi ti është ndërlidhur me diçka më të vlefshëm dhe më të lartësuar. Andaj do të thotë Kur'an, për njerëzit e këtij, për kalibrat e këtij, ja jetu e nefsul mutmainne, o shpirti qetësuar, o shpirti rahatshëm, o shpirti këndshëm dhe i qartësuar, qetësuar, irji ila rabbika radiyatan mardiya, kthau te zoti yt i knaqëm atë dhe i knaqëm me ty. Fëtë kullu fi ibadi, fëtë në turmën e robëve të Allahot, fëtë kullu gjenneti edhe fëtë në gjenetin e ti. Po, o ti vëlla musliman, Allahot të më shirovë, a e ke parë së bukurim, a ke parë së bukurim dhe pamje më të mirë se saj i njerëzve, se saj i ati njerëzve që janë të dëvoqëm. Allahot të begatovë, a ke parë lodhe dhe pa gjumësi më të ëmbën, se sa ajo e atyre që fali në mazlante. Allahu të rujt, a ki par ujt më të pasta dhe më të but, se sa lotët e atyre që pendohen nga gjunar dhe atyre që kërkojnë fali e panda. Allahu u përkujdes për ty, a ki par modesti dhe përullje më të mirë se sa përullje atyre që bje në ruku dhe seqde. Allahu të vanë shëndet, a ki par gjenet në dunjan më të mirë dhe më të bukur se sa gjenet i besimtarit. A jeshtë në mihrabin e adhuruesve kur futët dhe do të fale edhe kontaktojë me Allahu Gjereshan. Kjo është nëmbërësira e imanit të atyre që e shiojë në adhurim dhe në nështrim. Besimtari afrohet, i afrohet dunjas i qirë, i lumëtur, dhe i knaqën me të gjithë për caktimet të Allahu, pa marë parasysh ndryshimeve të gjendjeve dhe nevojve të ti. A i nuk mërzitet për ata që shkojë dhe kalojë, dhe nuk zohet dhe nuk bëhet me ndjemadë për ata që ka ndorë dhe fitojë. Imani dhe knaqësia të ka janë paralele me mbështetjen dhe përqëndrimin. Ai nuk zemrohet nga caktimi i Allahut, nuk largohet nga puna, i mëshkaqet dhe sebepët dhe përpiqet të mundohet pa ankim. Stema dhe parulla e tij është suksesi i varet vetëm nga Allahu. O ma tawfiqi illa billah, tek ai mbështetem dhe atij drejtohem. Ai është i bindur se ajo që nuk të ka goditur, as i ka mund të godas. Kurse ajo që të ka goditur
nuk ka mundur të mos të godas. Aaa, kështu e përcepton. Ajo që i ka ndohë dhe ka piklu, dhe ka kodi. Qof, ka ro në qështër ekonomike, qof ma të smundje, qof ma të fatkeci dhe belat zez, i bindu, sikur të njënja që bëjnë dy, kjo nuk ka mujtë, mos më më godi. Kështu e ka shkujtë Allahu Gjereshanu. Aaa, edhe ata shka e këzoj, jam i bindu, se nuk ka pas në ngodit një shka e kundër ta. Për që kjo? Janë grit laucat dhe janë dhafle tushka. I ka caktuar Allah në moti në regjistën e vetë se shka ka përpëdohu. E kësi bindje kena nevojna. Allah i në bëfërës. Në pas bindje, shka ka caktuar Allah të t'i shi bindu? Të regohet për një njëri meqëm, për një djetar i madhë i hadithet, a i të regohet për një kolegë dhe. Kure kanë zonë armiqët e islamit, ato që kanë qenë krishterë në periudën para një 8-9 shekullëve në Shamin e sotëshëm, thotë këj e zunën këtë djetarin dhe e futën të kryqi, e krytëzuan këtë djetarin. Kalojësha e ledzoj këa jetin, kene fi kitabin në stumëra, thëkje për vetën e vetë, e krytëzoj që duke dhe këke, kjo ishte e shkrytëm të Zotë, kjo ishte e shkrytëm të Allah. Iman, ku një imanë në beshi unë? Ska të shlu, fare, itë, pëse ndodhin, jo, kjo është e regjistrua në muri fundë, tha dhe kështu dha shpirë, kjo është një imanë i madha, me ba me besu në caktimi dhe kaderin Allahu Gjeleshanu. Andaj thë për nga meri, a.s. që di është me besimtarin? Kretë halën që është e ti, është në favor të ti, nëse godet në shka e mirë, është mirë një njës dhe falendros dhe Allah dhe është në favor të ti. Nëse godet e një keqë dhe mërzi, ky, bansovë, edhe është për të mirë në ti, nuk e këzonë këtë mirë, vetër se muslimani. Parale, edhe me të mirë dhe me të keqën, edhe me tamën e me titën, nuk qërë ditët, nuk shastrizën, nuk të menjë, e kupton zezën zezë, bardën bardë. Usa kime nevoj për këse koncepte dhe këse mesajë. Pasha Allah, i cilë një, a e dini se une kam nevoj për këse gjana? Jo, une. Kam nevoj her pasere, meri për tri këto gjana. Se njëri edhe imani zbejë. Kështu ka thonë për nga mesem, imani në mbretësit e juve vjetrojë dhe zbejë, sigur që këzbejë këmisha pato, që i veshë disëherë, a zbejë, u pëtë ajo originalin. Lutë në Allah më varri për tri imani. Po të dikuj, gjënojt haramët, së është parë në adit, tërë dërë fitën alë lumin, e ekspozohen fitën dërë haramët gjënojt rubit, si kurse e kashta, fije e kashtës, një ka një, një vajzë, një haram, një shka. Aja zemër, e cila e thidh këtë haramin, i bat një pikë e zesë në zemër. Diri kur, desa tuk e thidh, thidh haramin, bat zemër e zesë. E kur t'i bëtë zemë e zesë, i përbysët. I shetë gjonat ma anë të kundrët. Ecë, menon se njerët e nuk ecë me durë, ju me kamë. E shë imanin kufër, kufër në shë imanë. Sunetit bidat, bidatën sunet. Hajrin shërë, shërin hajë. I dajetën dalalet, dalaletin i dajetë. O zërë. Aja zemër cila e refuzon, i bëtë një pikje marë. Për mos fitë, mos me shkutin i haram. Hule, o shranë. Mirë po karna për disa ditë, edhe pëse në të dopta, sa e cilë e unë që i kimi duke ka përcit dhe një haram fitne, Allah ja fu në zëmë e ti e mbërcirë dhe imanet. A e që shikon, e ka bo një shqit dhe elë nga shqitone. A shërën me ullë, mirë po, përdoje, kemi po pasasoj, një një fraknatësie. U, kemi thonë, subhanallah, u të kisha shqinu dhe mëra. Kemi kojë për shansat dhe rëthorat të hershme që kanë kalu këto bënuse që nuk i ki frëdzuar. Imoni fort e mbron besimtarin nga friga e kopracis dhe dëmbelijes e brenga. Andaj thëtë Allah Kuran, fuaj, do të në godet, vetëm aje që në ka caktur Allahu, aje shë mbrojt si yin dhe vetëm tek Allahu le të mbështetën besimtarin. Me përtej, Zotë yin i jep me bollëk edhe rëskin dhe begatin kujtë të donë i afronë. Kurse me një adhjetë ceket se, për nga mire Allah ka thënë, o Zotim, nuk ka kush e ndalon ata që te ki i dhonë, dhe s'ka kush e jep ata të që te ki privu dhe ki ndalu, të ti, o Zot, nuk ka vlerë dobi as kujtë, nga se qdo dobi vjen prej teje.
Ndërsa në ajet tjetër e përshkruan Allahu Gjeleshanu ata të cilët nuk patan mundësi për me shiu e mbërësit e imanit, këta njerëz Allah i ka përshkruar në Kur'an: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Ata njerëz të cilët ja kthinin shpinën udhëzimeve të Allahut, ata të cilët nuk dojnë të ninë për Allahun Gjeleshanu, i shpërthelen porosit dhe mesajt e Allahut, nuk e shijuar në mbërësin e monit. Këta njerëz në ditën e femën arda dhe këfejnë do të kenë jetë të mirushëm, jetë vujtje dhe ngushtina. Në ditën e kiametit kena për të rinjallë të vebër, do të thotë këtë jarëm lima hashab të njama o katë kun të besira, o Zotë, përse më rinjallë të vebër, përse unë në dunjo shia me sute me. Kale ke dhali ke atet ke ajatuna fe nësita. A, në të këthejmi, të bojmi paralel. Kështu, në dunjon, kur të afroshin ajetet dhe faktet dhe dëshmit Allah, ti një rojshë, u shtërse se si shë, u bajshë i verëbër, edhe në të këtë arëgjot të verëbër. Këthejmë, mëllëmen, gjdo se nuk këthejka. Gjdo se, aj që bazullum tu, a që e papun. Po, aj që e këtu shtirët ka maru, s'ka dhe shpeni, e zane, s'ka varë për e zane ki, ki për këtë koku, për shumë, për mes, për qërë, për punë, për fmi, për gruje, për pasuri, për malë, nuk ka varë për Allah. Allah e ka vanë këtë që në 24 orë, 1440 minuta, 24 orë. Namazi merë 15 minuta, 5 vakte, ka 15 minuta, sa vojnë? 75 minuta. 1440 t'i kalon, me andam dhe pi, me vesh, me të fru, me hec, me lakur, me... E 75 nuk do, qaj që t'i kalon t'i vje? Qfar logarije, nuk je di, si bja vakti, e lëmë me nusë, sa? E ka mujtë Allah 50 namazë, u kam 50 namazë, 75 minuta, duplaj dhe 750, 75 minuta, be, nuk je gjallje, be. Atër ti nuk mërëton më knaqë, do. Nuk e mërëton ti këto më knaqë, fare, e s'kallon të rinë. Ska rati, ska modite, mërzija, brendje, stres, angë, telashe, vujtje, mjerim, këtu, para se me pagujnë kostën në botën tjetër. Nusë Allah në më dhruar, Allah të bëjë rësk me shumë mërësin e imanit. O Zotë në bëjë rësk me shumë mërësin e imanit. Ta shiojme i knatësin e imanit nuk ose më i mirë. Saj që shion, shumë letë ka për të përcetu gjenetin Allah. Kjo është vetëm një frymë e vogël e asaj të botës tjetër. Allah ju nderoft, Allah ju shpërbleft, ndërsa lutja jonë e fundit është: Elhamdulillahi Rabbil Alamin.